institucione që janë specializuar, ka institute specializuara për studime në fushën e bigjosit. Dhe t'japim të dhënat kush, sa, qysh, tek, nga, pse luajnë shqiptarët, dhe nuk e dim pse luajnë shqiptarët. Ne don fantazojmë me kuptimin e mirë të fjalës që duhet luajnë për këtë gjë. Por ne nuk e dim pse nuk harxojmë nga këto para që mlidhen pafund nga ato. Pse shteti që pretendon që thotë ky është një vesë, këto para që mbledh, e di kush është përfituesi më i madh i bigjosit është shteti. Shteti merr taksa pafund nga digjozi, apo jo? Dhe nuk i përdor fare për të financuar një shoqat që mundohet të eliminojë. Si vjen varësia nga bigjozi? Merrem një herë të fenomeni. Varësia nga bigjozi. Apo ta bëj të buzi materiale. U than të gjitha këtu, por nuk u tha emocioni. Ka studime që thonë që një pjesë e caktuar mosha mbi 50 vjeç. Është novele shkëlqyer Zweigu që tregon emocionin që provon lojtari. Emocioni që ti je bigjozi është emocion që njerëzit kërkojnë kur nuk kanë emocione tjera ose kur duhet emocion shtesë. Pra edhe mungesë të emocioneve. Ka një vetëm një studim nga ato që nuk janë shqiptarë, janë thua që thonë që nga mbi moshën 50 vjeç fillojnë njerëzit lidhen shumë të mbi moshën, pra kur i kanë, më fjalë kur janë shuar emocione tjera, lidhen. Por mos harrojmë që njeriu kërkon emocione nga pija, njeriu kërkon emocione nga, pra është kërkon emocione atje ku emocionet merren dhe nuk mund t'i thuash mos kërkoj emocione tash ai kanalizon dot po sa një me çimik emocionale personale për sa i përket sepse isha shumë interesuar të dija se cila ishte mosha e cila luante mosha e caktuar kanë nga studimet që ishte mosha e mesme sepse po pra 50 vjeç ose sipër kjo përkon realisht edhe me kulmin e karrierës së gjithsecilit nga ne dhe shtimi i të ardhurave tona personale na në mundëson edhe një... Pikrish, pra, një 50 vjeqare, një 50 vjeqare, të më tepër, e di shumë mirë që kur shkon për të luajtur nuk do fitoj, sepse e di shumë mirë, shkon për të provuar të emocionin edhe ndoshta. Nis me dëshirën për të provuar emocionin, por më pas jo, sepse nuk të ketë një atë individ. Shko, gjdo mosh ka qëllimet e veta. Ndodh që ti riskon me fatin e fjeshtari, dhe nëse ti me fatin e fjeshtari tje i okej, po. E di çfarë thon edhe sonte. Do shkoj edhe sonte. Ose do ta bëj edhe sot. Hera e riskojnë, ka fillje të larta rishikuese. Nga kjo masë e madhe lojtarë që luajnë, sa janë ku margji? Se ne të gjithë pim verë, po ka ca që janë pjanë, ecë ka të tjerë që janë pjetarë, një sekundë. Po jo, nuk po e quaj që është e njëjta gjë si dëmë. Po them, ka njërës për shumë që lënë shpinë, ka njërës që shkojnë për natë dhe luajnë 2.000 lekë në një... Pra, dhe duhet i... Po që në ndonë? Nuk kemi pra shifra. Ne nuk kemi, ju psikologët... Ne nga mungon shifrat pikërish për shkak mungesës së studimeve, të cilat nuk janë të favorizuar. Edhe unë çfarë thash, që mos që unë them që kam dhe unë histori, kam edhe tre materiale, histori, por ne histori vendi marrim histori ekstrem dhe bëj mirë. Po historitë ekstreme, sa përqind të atyre që duhet, unë po ju them, në mira, s'po them sa shifra... Në gjykatë gjenë gjitha ato, në gjykatë, atë kundar, në gjykatë gjenë gjitha. Po jema në gjykatë, shiko... Atë janë të sëmurët. Në 100, po pra, po. Atë që the, atë janë të sëmurët, në gjykatë janë të sëmurët. Po të janë 170.000 bileta që luen në fund javë, 2.000 lekshe, vjetra, dhe vetëm 10 apo 20 janë 100.000 lekshe, atë problemi është që nëse janë 2000 lekë, 70.000 bileta. Po jo, janë më tepër, nuk kanë asgjë. Më tepër, do të ngati bie 200. Atë juve llogarisni që shteti biletat 1 milion që sa janë, ato janë në gjykat pastaj. Po jo ato, po jo, ato nuk janë ato nuk janë bileta, ato janë luajnë online. Po pra. Se problemi atë që kemi ne është ky domosdoshmë, ne nuk e kontrollojmë. Online ishi pa kontrolluar. Shteti shqiptar nuk e kontrollon, nuk e ka pasur kur mendjen që të bëjë një politikë të drejtë të saktë. Online është i pakontrolluar. Online është i pakontrolluar. Edhe atje luhet më shumë. Sasit më të mëdha luhet online, dhe ikni jashtë. Të luajtjes, në cilën formë luhet? Luhet online apo luhet në luhet në të gjitha formë, atë rënë. Ne sot nuk kemi të dhëna. Kush luan? Luhet në fshehur. Si luan, pse luan? Ne nuk harxojmë para për promovim. Ka një në ligjin e lojrave të fatit, apo jo? Ka një nen që thuhet duhet që familja... Ne njerë nuk kemi një studim bazik që thotë, jo vetëm sa luajnë, po sa për e këtyre luajnë të shtyrë nga varfëria, sa për e këtyre luajnë të shtyrë nga... Kjo është mënyra për të qëllimi. Sa për e këtyre kemi që janë të rikuperushëm kuptimin që mund të shmangen, sa për e këtyre janë të këtyre nga varfëria. Shiko, e pikë qështë muna, seriositetin e një qasje e ndaj kësaj teme e shikon në legislacionin të ndërtuar për këtë gjë. Nuk e politika për të mbrojtur të rinjt. E nisa për të thënë, pse shteti nuk ka thënë në ligjin për lojët e fatit, kaq përqind e parave që merr shteti do shkojnë për promovim, për ndalim dhe studim.
ta thot më burr. Shteti nuk i merr akoma të plotë aparat në lojë. Atë pse nisën e thonë ta mbyllim, se nuk është mbyllja zgjidhja. Se kanë mbyllur, se kanë mbyllur që para 3000 apo 10000 vjetë. Largimi, largimi është edukimi, është zgjidhja. Tash i kanë vënë në ligj një ne të thotë. Domethënë do harxhojnë. Mos kalojmë se pyetjet e tjera janë më vonë, por jo, s'është ajo që do të them është kjo domun që ne nuk se nuk e ke parasysh mund të ta harrosh. Tani, dëshkojmë pak te prototipi i njeriu që merret me bigjosë, ajo është më e thjeshtë se u hallakatën që vjen. Cilat janë varësit nga bigjosi? Materiali numër 3.